Zoti di dhe për trishtimin e fshehtë që mban në zemër, di dhe për zhgënjimet dhe keqardhjet që ta rëndojnë shpirtin, di për përmasat e trishtimit tënd. Zoti të sheh duke bërë më të mirën, të sheh të mallëngjyer për afrimin me të. Sheh mirësinë tënde, sheh dhe vendet ku çalon. Sheh fijet e ndërthurura të besimit dhe dyshimit që përqafojnë shpirtin tënd. Të sheh duke luftuar me tundimin, të sheh teksa egon e lufton. Ai dëgjon britmat e tua, dëgjon heshtjen tënde, dëgjon thirrjen tënde për ndihmë dhe i përgjigjet secilës lutje që ti ia drejton. Zoti është me ty në çdo hap të rrugës edhe nëse sytë, veshët dhe mendja jote nuk mund të kapin praninë e tij. Ai është me ty. Zoti të sheh dhe prania e tij nuk është larg asnjëherë. Mëshira e tij të përfshin pikërisht ashtu siç je.